Qytetarët Durrësak e kanë konsideruar si mjaft të vakët festën e pavarësisë këtë vit në Durrës. Gjatë orëve të ditës, sheshi kryesor i qytetit, i zbukuruar me ngjyrat kuqezi, është mbushur me njerëz që kanë shijuar të vetmen atmosferë të festës, atë të zbukurimeve të qytetit. Ata shprehen për kamerën e televizionit Adrianet se atmosfera nuk ka qenë e denjë për një ditë rëndësishme, siç është shpallja e pavarësisë për një shtet. Sipas tyre, atmosfera sot ka qenë mjaft e vakët. Festa e pavarësisë së Shqipërisë. Ndiheni ndopak, le të themi, festive në këtë ditë të veçantë, pavarësisht vështirësive që jemi duke kaluar si qytetarë? Po, e ndjejmë, pavarësisht se organizimi është goxha i varfër, ndërkohë që prisnim një atmosferë, ndoshta që të na jepte emocione. Pitë dhe institutit mandorit. E festoni ju këtë ditë? Po, në plakat e festojmë. Bëni ndonjë gjë kështu të veçantë, aty ke shtëpia, ndryshe nga ditët e tjera? Si ti liri ka thonë e ka vajzi? Si se festojmë me ato mundësi që kemi, me terenin që kemi, me Covidin e me radhë gjitha gjojnë, ato i kalojnë gjitha dhe festën. Për zodhe, e sira, si të nadhi. Po këtë vit? Këtë vit, do më nëmë dhe i gjithë vëllë, që të bërë. Festa flamurit. Por, qytetarët dukarojnë që të përcjellin në përmjet mikrofonit ton urimet e festës. Atëherë, duhet i përcjellim të gjithë shqiptarëve që pavarësisht këtyre situatave që na kanë rrethuar, duhet të ndihemi gjithmonë më të fortë dhe të gjejmë guximin për t'i përballuar duke na pritur ditë të mira. Zum të gjithë si për festën që jemi kalu dhe këtë ditë i kalojmë bashkë me festën. Inshallah. Ka mundësi sa më shpejt 28-29 futen në shtëpi. Unë i festoj të dyja. Sot është dita e pavarësisë. Ndiheni, le të themi, festiv në këtë ditë, ndërkohë që ka pasur kaq shumë probleme dursi, o tërmeti, o pandemia. Jet shumë ajo e festës, domethënë, po që do e festoj. Si e feston një i ri për shemb? Po ashtu si gjithë familjet shqiptare. Me gatime tradicionale. Edhe dalim në shoqëri. Po ja, dalim kështu për shef. Si ditë pushimi që është, mundohemi ta festojmë ato mundësitë tona. Dhe pse kanë kaluar një vit nga tërmeti 26 nëntorit dhe në këtë ditë festive si kjo e sotmja, ka qytetarë që shprehen se hallet kanë bërë që të harojnë festat edhe një të rëndësishme, siç është kjo e sotmja. E festojmë. Çfarë simbolizon për një qytetar, për një të moshuar si ju kjo ditë sot? Po themi për atë që na ka dhënë tërmeti, për atë jemi shumë fesë, jemi me çadra, hala, do bëjmë vit. Jemi faqëzës. Nuk e ndjeni në këto ditë atmosferën e festës? Pare, asihere, si ka herë. Nuk e njëmë fare, pra si kemi halët tonë, jemi këpërjasht. Jemi përgjënafë, nuk e dimë si të bëjë.